ditën e sotme në ambientet e Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu Durrës u mbajt dita e dytë dhe finale e festivalit të 7 këngëve korale. Festivali i organizuar nga Qendra Kulturore e Fëmijëve Durrës vë në fokus këngë të kënduara nga koret me motive adetetare. Në këtë festival konkurojnë koret të 15 shkollave të qytetit të Durrësit. Mësuesja e një prej shkollave pjesëmarrëse në këtë festival ndau me ne emocionet e këtij festivali duke shpresuar për korjet të fitores të grupit përfaqësues. Ky festival është i përvitshëm, është festivali i koreve të shkollave të bashkisë së rrethit të Durrësit. Të gjitha shkollat marrin pjesë në konkurim. Faza e parë ishte dje, faza përzgjedhëse, sot është finalja. Është një festival që organizohet çdo vit dhe me gjithmonë me gjëra të reja, me veshje të reja, me tematika është e njëjta për festat e nëndorit. Kështu që ne jemi shumë të lumtur që marrim pjesë çdo vit dhe kemi dalë gjithmonë me çmime dhe me fitore nga ky festival. Shpresoj dhe jam e bindur se do jem, domethënë me gjithatë përgatitjet që kemi bërë. Edhe këngët që ne kemi përzgjedhur kanë qenë shumë të veçanta dhe të bukura për të tërhequr çiksa më shumë vëmendjen edhe të jurisë edhe atyre që na ndjekin. Ky festival i përvitshëm organizohet në kuadër të festave të nëntorit që ka për qëllim lartësimin e këngëve heroike dhe aktivizimin e fëmijëve.